Si pasoj e masave kundër koronavirusit në Greqi, janë mbyllur edhe zyrat e shërbimit të azilit. Mjaft prej shikuesve të televizionit Tribuna na kanë shkruar këto ditë të shqetësuar. Atyre ju ka mbaruar apo ju mbaron ditët e ardhshme afati i kartës së azil kërkuesit dhe me të drejtë pyesin se çfarë do të bëhet me ta. Televizioni Tribuna u interesua pranë këtyre shërbimeve dhe mori përgjigjet se janë shtyr afatet për lejet e qëndrimit të azilantëve dhe kartat e azil kërkuesve. Në shkresën përkatëse thuhet, nga e premtja 13 mars 2020 deri të premten 10 prill 2020, shërbimi azilit nuk do të pres publik në kuadër të mbrojtjes së shëndetit publik dhe parandalimit të përhapjes të virusit COVID-19. Pezullojnë të gjitha veprimet administrative, regjistrime, intervista, depozitim apelimi e tjerë. Afati i kartave të azil kërkuesve dhe lejeve të qëndrimit të cilat skadojnë brenda afateve të mësipër me kohore, shtyhet. Në ditën në vijim do të publikohen në faqen e internetit asilo.gov.gr njoftime më të hollësishme. Në kushtet që masat kundër koronavirusit parashikohen të zgjaten të paktën deri në fund të këtij muaji, ka shumë mundësi që edhe zyrat e azilit të qëndrojnë të mbyllura. Televizioni Tribuna do të ndjek në vazhdimsi edhe këtë çështje, por gjithsesi është mirë që të interesuarit të telefonojnë vetë her pas here në zyrën ku secili ka marrë kartën e azil kërkuesit. Më poshtë vijojnë adresat dhe telefonat e gjithë zyrave të shërbimit azilit në Greqi.